Thash une, bre, s'pe njof brena tonë, e tortura dikur më quna që nutve, edhe elektroshokin të në ma kanë përdorë. Dilke gua sa, më falë shpeje, sikur e magarit me dalë gua, që ashtu për dilke me elektroshok këtu, kur të asë. Thojka Jutbashi, ne kam pru amerikanët me mja zbut kryt, se ju shqiptarët kryt e fort. Nga vështirësitë që kishte pasur në jetë, Jahiu ishte arrestuar për shkak të një organizimi të cilin e kishte bërë së bashku me banorët e fshatit të shkonin në demonstrata në Prishtinë. Edhe kur më qunë në burg, të na aty mu apet e noma se ase, ata na mos s'kom pas problem aty mi si më jenë në burg. E që asa, mas 6 mujve më kanë qitë në gjyq. Sot është ai gjykatësi i merë Oroglica, tha, kur më qitën gjyqëm në tonë, këto në dhe nisën bam, bum, ai tha, thash, o të gjarë, thash, une nuk i kem organizu. A kisha një dyshimtar, ata katër ishin kom, po njoni, ai e kom pas edhe në këtë akuzë e kom. Qamil Murina, i thot ai gjykatësi i merë Horogrisa, fol burë, tha, se bef këtë ton, tha, ky tha që 6 muj për në burg, tha. 6 muaj ditë kena në burg. Po dhe 6 muj ditë. Veç pse ke organizu që ato me shku në Prishtinë? Po dhe po, ata për me, aty në gjyq me dalë edhe në 6 muj, amo mas 6 mujve në gjyq. Aty më ma ki edhe më kishin dënu, mirë po unë i falimenderoj, aty na i merë Horogrisas, gjykatësit. Tha, fol burë, tha se be ty, tha, ky po, tha që 6 muj, jo, tha, ti të shkon në burg. Tha, jo, tha, unë, tha, si më konë vetë, tha, Qamil Murina mo dije që ai mo e kom pas në këtë akuzë, Ymer Murina, Skender Murina, Sedulla Murina. More me tha, ju tha krejta Murina, tha veç ky Zubak, tha, mos ja pa që i pas i nati. Tha, atë fjallë me folë, gjykatësi atë kohë, mirë po, halaliko trim, se s'kish mujtë me folë. Edhe, asja, kur më prunën presuten, veç që atu, adi më liroj për burgit, adi shumë dënoj. E unë e di për faleminderit, unë më rrugës, sa ta atëherë më shumë më një 3-4 vjetë, 4-5 vjetë. Se unë Qysh e ke kalu në burg që kena 6 muaj ditë? Me në burg të nësë, masanej në burg s'kum pas problem, jo. Atë deri sa në për udhëve që jënë konë, me tortura, me ato dijet. Çfarë tortura që kanë bërë? Po tortura me të reja i vije, me të se nësë. Edhe, thash une, bre, s'pe njof brena tonë, e tortura dikur më quna që nutve, edhe elektroshokin të në ma kanë përdorë. Dilke gua sa, më falë shpeje, sikur e magarit me dalë gua, që ashtu për dilke me elektroshok këtu, kur të asë. Thojka Jutbashi, ne kam pru amerikanët me mja zbut kryt, se ju shqiptarët kryt e fort. Edhe, E çka dojshe me ditë ata për teje? Ti, kush t'ka, asina, thonë me organizu me mbledh pare për ushtë. Unë e thash, nuk kom mbledh pare, as kom asina. Mu veçe më ka donë pare, mille, këto është asina për solidaritet. Mas me ami, mo shasina në dhonë, veç, se qysh tek bejo se di, unë veç për që trafikin tha, që edhe 10.000 copa ti ka pru. Thash, ta në s'pata ku me shku, se pja tina ma ka nisa, unë shë s'me njoh. Thash, ai mi ka pru për mërë ndim. Edhe më shtine në burg, në gjyq jam dalë, Qysh e kon tani mas periudhës që ta kanë bru elektroshokun? Mas me përmurës, me si elektroshokin, të në burg ndryshe. A di s'ka pas të në... Po, a ke pas probleme me shëndet? ose Po me shëndet këm pas, po mjepshin një liksia, mjepshin asë po. Shkam asë. A qa që edhe si ka interesu i pi, po veç Allah që ka thonë. Mirë po të na kur në gjyq, më qetën, mas 6 mujve, e gjykat që këm pas shka, qaj që Martinovici që e ka pas atë shishen ku s'duhet, nështë e dini, ju dini, a se dini, ju të tri jeni, edhe. Ai, ai e kish pas gjyku qatë, qatë adi të shishës, asina. Qa u kon puna e shishës? E, e ka shti ku s'duhet. E të na thëke që shqiptarët ma kanë shti. A s'është e vërtet, pa e ka shti vetë, ku me jetë. Edhe të na shka me bo, ky qaj gjykatësi i kish pas thonë, të parin për politikë e kom edhe pa qare kom e denu atje. Se politikisht, e më të më të gjysmë më denu. Mirë po, fatin e pata, më lirun më mbrojt liri. Gjashtë muj i nejta, a edhe më të më t'i kom pas, asë jam mirë po të na u prish hesapi Jugoslavia që, ai Serbia që u prish, edhe mo pështova sot a ditë, une nuk jam për që ato adi në burg nuk kom asë, e aktivitetin e tem sha kom qitë, e kom donë sa, sa kom pas mundësi, i kom një mu si të të asina, faleminderit sot për sot në, në komunë Kamenicës, e kom qëtë autoritet, mirë po, qëta kryetari edhe asnjëri as tjetri, di s'më kanë dalë, së streqi me thonë disha, e qëtë djalë e kam prenu që atëherë në fillim, mirë po një, një cikë e kom pas motër medicinare, që ata s'ma patën prenu, e, aja pa të kongurua për këto, s'më konë as interesum që atëherë. Po e kam prenu sa me thonë që ja, ja mërë magesja një, një djalë.